Ka ndru kurs reformatorii ndrimin e kurset e kohën e kohë ndrimin e kurset e kohë ban e fake sepse e kohë me kalkulim e kohë me kalkulim politik përgjithësi gash edhe politika është fluide, edhe në politikë ndryshojnë situata, ndryshojnë rrethana. Po, si do të thoshte Matoshi, ndryshojnë faktet. Po, ku ndryshojnë faktet, ndryshojnë edhe mendimin. Mm-hmm. Edhe këtu ka të drejtë, po faktet s'ka ndryshuar. S'ka mujt Albini për 6 muaj mu bo diktator prej reformatorit. Qysh, se ja tër ka gabu e bane, ja tash. Ati në koordinohë bane. Bane për të përcakton ku ke gabu. Që për 6 muaj një super reformator. Une jam i dëshuruar në këta analistët e vetë vendosis. Edhe vetë nuk besojnë në ato që janë të folë. Pse, ajde, pse, ajde. Vish për publiku. Une, e kam... Qatri kur ti ke reformator në fillim, vet jam koni lodhur me ata qeveria të kriminale. Ashtu quajtur kriminale. Edhe Zoti Kurti për mu ke reformator cili na largon edhe listën sërbe, cili na përfiton pluralizmin në veriu e vendit. A bo një pyjtje konkrete. Po fundu dal që edhe Zoti Kurti e ka jarani shumë sirioze me listën sërbe. Me ka e ka jarani Zoti Matos. Me ka e ka jarani sërbe. Ja ke një vetë pak, Matoshi 3 herë tha, me kë e ka jaranin serioze. Apo e ke vetëm shtu një fjalë për ta. Po me kush? E pa vërtet është kjo. Po e kemi afera të ndryshme. Po çfarë afera? Deklarata e Zotrit Kurtit para 6 muaj. Lista serbe nuk është aq e keq çu se ka menduar. E ka ka për Rakiçin e ka bërë. Për Rakiçin s'e po kërkon. Çka ka po çka do me tho? Ajo. Jo shtëpia na do Rakiçit, formula e Gjakove ka një fjalë mut me lule. Ai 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 e knaqet. Por unë nuk e di çu është në çukë shqipe. E knaqet tani, e knaqet. E knaqet tani. Okej. Kërstishe se formula kushtet edhe, nuk është edhe kërstishe se ka këtu për show për ta bërë. Po vetëm me gjuhë do duhet ti me këtë gjë nuk e ndjesh. Ka shajuar si panel këtu në studio, çila ka qenë reformati, çka ka reformuar Zoti Kurti. Ai tha, besova që ka besuar edhe thotë nuk ka ndonjë. Ah, domethënë ke besu. Okej, edhe këta besojnë që këtë çka flet ai është okej. Unë nuk besoj më. Po ne kemi faktet, jo faktet janë këtu. Okej, ta pyesim Maliçin se si e shef përqasjen e kryeministit në raport me minoritetin në sërb, në raport me veriur, sepse vetë Kurti si opozitar në vazhdimësi edhe në fushat aparazion kishtë dhe thënë se do e inicoj një dialog të brendshëm, situata do ndryshoj në mënyrë radikale,